Ju respektoj se keni ardh, me kërkën nuk ma i hatër, tonë kjo është i fase bardh, e gjithmonë marë vitin 2024. Bejta sashtë futja ka tunit, se ishtu tha dhe bujari, unë me taman po flasi funit, po sënë të nbejta dhe dali pari. Po në gjëmër, ti që ki vu gjysh lykt, di që kam qepon me diftu, këta bejta i ka marë boja, që sënë të i këni maru. Me këtë bejt, po lo nëmë, e ta them papi kë frike, s'ki nevoj mu që agim në kom, mami rënjotin ka rige. Agimola e zëni, gjithkosh me ty bjen sevda, zaniat ash flori, vetë se je kesh pak mu pa. Këtë mundohen ju me nga cmu, për një atë bejta ashtë bespec. Këtë me arreni me agimin, ju mund bejta prej nga malec. Shume hoa ta kullore, i këtë bejta qaj me lët, aja është njësh për kongë popullore, po për bejta ja fut këtë. Me shpureti kur nesët, s'ko halpa e fut ka i unë, ty duket beti i bukur, po nuk i qetë betat ma bukur se unë.